Shfrytëzimi i fëmijëve në punë është një prej problematikave të theksuara që ka vendi ynë. Më e rëndë, situata paraqitet me fëmijët në situatë rruge dhe për të frenuar fenomenin, Bashkia Shkodër zhvolli 12 qershorin ditën ndërkombëtare kundër punës së fëmijëve, që të prezantoi nismën mos dhuro para, fëmijët po shfrytëzohen. Drejtoria e shërbimit social organizoi një parakalim në pedonale në qytetit, duke shpërndar flet palosje me mesazhe sensibilizuese tek qytetarët. Fëmijët duhet respektohen me drejtat e tyre dhe jo me punë të detyrueshme dhe shfrytëzim në situatë rruge. Kjo është një thirrje që I shërben gjithë komunitetit, por kryesisht aty në target grupeve që sot rrezikojnë dhe janë duke u shfrytëzuar. Ne mendojmë si shërbim social se shërbimet e afruara në komunitet janë mjaft të mira që fëmijët të ikun nga situata rrugës dhe të marrin pjesë në integrim dhe gjithë përfshirje në aktivitetet sociale e kulturore që bashkia dhe organizatat partnere afrojnë qytet. Duke pranuar se fenomeni është shqetësues, pushteti vendor ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi me strukturat e policisë dhe institucionet të tjera për ta luftuar atë. Ka nënshkruar një marrëveshje bashkëpunimi për minimizimin, mund thonë, të këtij fenomeni. Skuadrat e terrenit, bashkisë, policisë bashkiake dhe policisë shtetit janë 7 ditë javës në territor. Në rrugët të vendit ton, fëmijët që lypin, shesin apo punojnë në mënyrë informale, shihen në çdo orë të ditës. Edhe pse ligji e parashikon, institucionet në asnjë rast nuk kanë ndërhyrë për të vepruar sipas modelit që shumë shtete në Europë aplikojnë, duke hequr të drejtën e prindërimit për ata familje që abuzojnë me fëmijët. Me qenë se institucionalizimi është zgjidhja e fundit, alternativa e fundit që ne mund të japim, ne punojmë shumë që ajo alternativë të mesin vërtet e funta, të fuqizojmë familjen, të sensibilizojmë komunitetin që mos më dhuru para, të nërgjecojmë prindrit me klasat e prindrimi që ne organizojmë në tanë qendrat komunitare, që prindrit të vlerësojnë fëmijët e tyre, të respektojnë drejtat e tyre dhe mos të shfrytëzojnë ato për punë.